Izolimi si mas parandaluese për mos përhapjen e COVID-19 ka ndikuar në jetën e përditshme tek qytetarët teksa kanë ndalur edhe aktivitetet futbollistike. Redi Jupi, ish futbollisti i ekipit kombëtar në një lidhje direkte me ABC News, ka theksuar se duhet kishte një fashë orare për njerëzit të cilët duan të ushtrojnë aktivitetin fizik, teksa i referohet shembujve në disa shtete në Europë. Duhet bërë që fillim sepse risku i po themi i kontaminimit për një person që vrapon vetëm në rrugë e qytetit apo po themi me qesa ka qenë zbrazura apo dhe të liqeni apo ku të kenë mundësi është gati zero. Unë shembujt janë, nuk është se po i shpikim neve, për shembull në Francë ke një formular po themi 6 pika, të cilën ti e vet deklaroje, pra e plotësoje vet, dhe një nga këto pikat ishte dhe pikërisht të ushtruarit të sportit, të vrapimit në rrugët e qytetit apo në ambientet caktuara. Kështu që duhet menduar për këtë. Por ne jam konsciente për diçka tjetër që kërkesa këtu nga po themi nga ushtruesit e sportit shumë e vogël. Ish trajneri i ekipit kombëtar të Shpresave, aktualisht drejtuesi i Akademisë së Football Republic Redi Jupi, tregon impaktin që ka dhënë izolimi tek lojtarët amatorë, teksa shprehet se e shqetësojnë gjendja fizike dhe psikologjike e tyre. Një futbollist, po themi një fëmijë, i cili ushtron futbollin po themi deri në moshën 18 vjeçë, po e quajmë si amator, po themi në nivele të rinj, pra ka një jetë gjatësi të ushtrimit sportit dhe 6-7 vjeçare. Me këtë bllokim i bie që një fëmijë po themi, sepse ne na shkthyer në shtator po themi gjendja fizike e fëmijëve, me gjithë periudhën që kemi humbur. I bie po themi që një vit gati fëmijëve të i humbi, sepse sado ushtrimet të javën në kushtet e shtëpisë. Sado ta mundohet të punojmë me topin, atë bëjmë ushtrim izometrie, etj., sepse ka ushtrime që mund bëhen, prapë është e pazëvendësueshme në aktivitet fizik. Por ama, unë nuk jam i shqetësuar vetëm për gjendjen fizike të tyre. Unë jam i shqetësuar edhe për gjendjen psikologjike, dhe jo vetëm fëmijëve, por edhe gjithë atyre që merren me sport. Sporti është një rregullator shumë i fortë, po themi për shëndetin fizik, por edhe për shëndetin mendor. Aktualisht ka shpresë për rifillimin e aktiviteteve sportive në Shqipëri, teksa vendimi do të merret në bazë të vijimësisë së situatës.